Këtë të djelë, besimtarët e krishterë ortodoksë në Durrës janë mbledhur pranë kishës Apostull Pavli dhe Shenasit për të kremtuar veprën dhe kujtimin e etrëve, të cilët morën pjesë në sinodin e 4 ekumenik. Sinodi ekumenik është mbledhje primatëve dhe etrëve të kishës ortodokse nga mbar bota. Ata mbledhen sa herë që është e nevojshme për të rregulluar çështje të ndryshme kishtare. Në këtë sinodi janë hartuar dhe janë caktuar të gjitha dogmat e shenjta që kanë të bëjnë me Trinitetin e shenjtë, si dhe kanonet e shenjta që rregullojnë jetën shpirtërore të kishës ortodokse kudo në botë. Sinodi quhet dhe ekumenik sepse dogmat dhe kanonet e miratura në të janë pranuar nga ndërgjegja e të gjitha kishave ortodokse të botës. Kisha ortodokse një 7 sinode ekumenike që janë zhvilluar gjatë 2000 vjetëve të historisë së saj. Këto sinode kanë shpallur dhe mbrojtur të pasenuar të vërteta që ka zbuluar Perëndia. Sinodi 4 ekumenik dënoi monofitizimin dhe nestorianizimin si herezi. Monofitizimi mbështes të teorinë se natyra njerëzore e Jezu Krishtit u thith nga natyra hyjnore, ndërsa nestorianizimi mbështes të teorinë se Shenjtë Maria nuk kishte lindur Krishtin Perëndi, por Krishti njeri. Sinodi 4 ekumenik vendosi se Jezu Krishti është i lloj si ati në të gjitha pikpamjet, a lindi si njeri nga Virgjëresha Mari dhe është i lloj si njerëz të tjerë, por është i pamëkatshëm. Njëkohësisht, Sinodi 4 ekumenik përcaktoi se natyra hyjnore dhe njerëzore e Jezu Krishtit janë të bashkuara, të papërzierë, të pandara dhe të pashkrirë në një person të vetëm, ose hipostaz të Jezu Krishtit. Pikërisht sot, në ndërim të etërve që morën pjesë në sinodin e 4 ekumenik, kisha ortodokse ka vendosur të lexohet perikopeja nga Ungjilli sipas Mateut në predikimin në mal. Në këtë pjesë, Krishti u thot nxënësit e tij: "Ju jeni drita e botës. Le të ndriçojë drita juaj përpara njerëzve, që të shohin punët tuaja të mira e të lavdërojnë Atin tuaj që është në qiell." Në fakt kjo përbën edhe mesazhin që besimtarët ortodoks morën gjatë ditës së sotme, mesazh ky që vjen i fuqishëm për të gjithë besimtarët, sa aty ku hyn drita e Ungjillit të Krishtit, largohet errësira shpirtërore dhe mbizotëron drita e Krishtit.